Nga njëti obor ku një ditë më parë morën flakariget e deputetëve, erdhi edhe reagimi i parë ndërkombëtar. Para fjalës në mbledhjen e asamblesë parlamentare të nismës së Evropës Qendrore që u mbajt pikërisht në sallën që të hënën pa aktet e pa precedenta, ambasadori BE Silvio Gonzato e cilësoi të papranueshme gjithçka ndodhi, ndërsa palëve urkoi të ulen në dialog dhe të shmangin për shkallëzimin. Është për të ardhur keq që për një çështje tjetër, disa përfaqësues të opozitës përdorin mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvent. Është për të ardhur keq, për çfarë do ideje që kemi, nuk është kjo mënyra për ta shprehur mendimin, pa kënaqësit mund të shprehen në mënyrën e duhur e nuk duhet të përdoren dhunë apo dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Thirrja që unë i bëj të gjithëve në këtë moment është t'i rikthehemi dialogut, jo që të bini dakord për gjithçka, për të diskutuar dhe dialoguar, gjithashtu të shmangen sulmet personale apo verbale, lutem që të ulet për shkallëzimi. I me një hershëm ishte edhe reagimi ambasadës amerikane, e cila shpreu shqetësim për forcën e përdorur në parlamentin e një vendi demokratik. Ambasada SBA është thellësisht e shqetësuar për shkatërrimin dhe forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Aktet të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Ndisim të gjitha palët e përfshira të ushtrojnë vetë përmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Reagimin e saj, SBA thot se do të vazhdoj të mbështes diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese për negociatat dhe antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.